rruga do të shkokohet protesta është bajsore, ashtu si është në traditë e kësaj zone, në traditën e fermerëve të kësaj bashkie, protestën që në klasin dhe gjithë bashku do jemi në bërë për të rruga. Unë si Umar Ben Murici, jam një fermer, kam një ferm shumë vogël, për 20 kërin love, kam apliku edhe kam dal fitus. Në këtë moment më bënë specialisti, dhe tje i fitu më thëtë, edhe më arthët më paracitët të baza të bujësis. Edhe paracitëm. Në momentin në kur shkaj, atje, leci nuk del emni i fukurum, askon, thët e ka fajnë sistemi. Zëni, e ka fajnë sistemi. Një kohë që më kam apliku, ataja e zëni një adë, i famëshën, që ashtë, më ka dhonë letrat, që unë kam dollë i fitum. Sa është si përfaqe e tokës? Unë kam një sindëllim, se e kam me cira e tokën. Se qërë që anë lodhë është i këto, se ndoshta ju jeni edhe të pa informu. Edhe nga kjo, na jena të rovullë të umi fje. Sepse unë kam qurë për aplikim, thë këtë dosje, që ka i cindëllim tokë, ja ka morë x personit me qëra. Tokë e në punë e junë, naftën ja ka dhënë ati. A këpëtën, këtu i kam tapitën, gjitha të regullëta. I kam me numër niptit, i kam me numër kadasët, me kom me gjitha. Qa kërkoni? Unë kërkoj si mu ma bo një pa drejtësi, jam kënë të drejturi. Cila ishte përgjigja? Përgjigja ka qenë si Arben do të qesëm sot i vjetë se si mjetë ki dojlë ngro në dio, si thojnë. Ose më falë për shprejnë se këta në bëdhe tona, hypë të është Istanbulën. Të është ti, ndi në bëmë i gjithat nëse i vajë në vagi që më të si parafullësi, edhe këtu ja do nafta në bazë gjusë politike më shpirtë. Me i fjallë, Sibri ja ka dhonë, këj ministri ja ka dhonë, por ja ka dhonë militantit e. A i nuk jetë në hyqë këtu, jetë në nështë në Itali, vetëm sa socialist i ka dhonë vodë në zënis, ja ka dhonë naftën. Këtë e kam me faktë unë. Se jo, se unë nuk kam në i gjo, unë thash, unë jam kënë dhe në emigrim jam kënë, jam këthuj në 2013 jam këthuj, hajë thash se përbohë hajtë diçka ma mirë, se normal, si vend jetë nuk ka, këtu gjithë një dhe ma keqë, se nuk përflasëm për qmimit që janë maramen, se ndaqë ureja, ndaqë misin, ndaqë gruri, që janë pa barbalushme për ne, këshu që në këna vendosë me dalë sëtë në bërdeshtë, kja është një shej, mi një e që me thonë një ashtu, por nëse e mrapët e përshkallëzona. Do t'i dituar në bashkisë, do t'i dituar në kërgjistë, gjitha instancëve të përkatës e t'i duhet. Unë që u Marben Murici. Si i ri kësaj zonet, e ndjej përgjësi morale dhe qytetarë t'i bashkojmë të proteste, në bështetje të fërmerve të zonës tonë, po një kosisht edhe përshprej zonin e tërive. Një za që kur ma shumë sësa sot, ka nevoj që të përfarsohet, ka nevoj që të një gjohet, ka nevoj që të mbrohet, po ashtu edhe të zhvillohet. Shohim gjenjën e tërive sot, që është skandaloze. Dëshira ma nalt e tërive sot është ikja. Pra naj, thirja jeme që i shkon institucione përkatëse venore edhe qëndrore, është për këthim, për reflektim edhe për hartim politikave duhuna për tërit, për fermert, për palët e interesit dhe për këdo që është pjesë e Shqipënisë tonë. Faleminderit. Armando Lekaj. Tash të çmimet e nalta që janë te nafta, të fillu te nafta e pari, te ureja. Unë, si jam këtu si fermer, kam pas 5 hektar grun. I kam qitë 6-74 milek e kam marrë thesin në res me ja qitë grunit. Edhe kam dalë me minus. Se kam që kërkun, se kam shqitë 400 lek, ku qëhet. E kam në magazin aty të kalbet, ose me varë me pru këtu. Në thonin me bëllë letrat se du t'japëm naftë, në tha kërë ministri. Mirë bo, bëmë letrat i qumë atje, si në thonë ta, shkojmë, si jeni të përfitumë.
Morëm listat, kishin përfitu, do që jetojnë Tiran, do që jetojnë Durrës, do që shkojnë tokë aq. Unë kam tokë me qa dhe shokët mi, s'përfitojnë. Mu ma ka pru Tiranës, jam i fitum. Ne me fitum, më dhe kam këto. Je i fitum, thot Tiranë, kam, më kanë njëftu. Shkoj me amartë, thot se përfitan. Po pse se përfitojnë, më kanë lemru më arë me morë. Ja, thot se përfitojnë. Jam të shtëri javë të morë mas nafës. Sot kam zetorat, e kam furnizu zetorat, me 2500 lek naftën. Mirë po, nafta jonë ka shku drejtim të paditën. Jo drejtim të paditën, se ta dinë se ku e kanë qu të ata si e kanë morë 2021-in të ata të militantët të partijës të në. Mirë po, të komunistat, së pa thonë për të militantët të në. Mirë po, nafta do të më shku, që kam një në parlament të kërë naftën do të më shku të fermerët, atje ku përnojnë tokët. Sa ju ka penalizu kjo për të shumë, shumë. Unë, ja ka shqipë, unë të që kam korë grunin, edhe kam qu shpi, ato të kalbet, edhe në ose me prunë në asfalt. Me 400 lek, së delë kose me shqit. Asi lek të ores nuk ne ka cit. Edhe, unë i kam cit 1 milion e sa lek e herë, 1 milion e sa lek e herë, lukoj të mo 1.128.000 lek në dali. 7.000 mërzetori me ha, shkon 72.000 lek, shkon për dëlim, me ha vetë në reja. Mirë po na, nuk na shqyt kja punë, po punë e nafë, si na tha kryministri. Din mirë i specialisti sa shkojnë kostet e grunit e kalamuzit, si e ka të naftën e zbukër. I sekundë. Sa e ka përshtot. Unë bazom të fjallë e kryministri në bëtë sjefi, kur tha si do t'i nimaj fermert me naftë. Me naftë. Mirë po, shku në bom letë, si na tha në ta, kena shku së përfitojmë. Kena mori listë, kena mori listë. Lista figurojnë në Tiranë, se ka gramin e tokës. Cila është thirrja që keni ndaj qeverisë? Ndaj qeverisë, kena na thrasëm që vinë, ta verifikojnë mirë, se na do qose qeveria nuk mërmosa, këtë protest si bëjmë, do të bëjmë dhe para prokurisë dhe para bashkisë. Se bashkisë, se bashkia i ka fojë, ne bashkia edhe baza bujësisë në ka fojë, se s'na ka fojë nështë a kryministri. Kryministri nështë a i ka njësë. Po këto bëhen dalime partijake. Mos janë pa ti, po ne pa këti. Shkon... Sa fermer nuk kanë përfitu? Fermer sa do është 100 fermer. Kanë përfitu 20-30, i 100 që janë me toka s'kanë përfitu. Këta 20-30 s'kanë toka ishë? Kanë 2 dëlim, 3 dëlim, edhe ata i kanë lonë me qira. Ka një si jetojnë Tiran, jetojnë Shkodër, zdinë gjo është qatë toka, kanë morë naftë. Ka dhe që i kanë lonë dhe ka 2 herë, ka morë 250 herë, 770 herë, i ka me shifra, në ka me dokumenta. Pra ne do t'i bëjë thirë dhe kriministit, që saj nuk rëgën, në dërshkojmë këtë protesi që si fërmër, dërshkojmë para prokurisë, do t'i denoncojmë. Se, unë jam Isa Murici.